Të ndëruar shikues, mirë mbrëma dhe mirë se vini në edicionin e lajmeve të televizionit Buenoci me mua Lumtur Jametin. Fillimisht ju ftoj të ndjekim titujt kryesor. Fillojnë përgatitjet për vitin e ri shkollor. Më 4 nëntor zgjedhjet për këshillat nacional. Ka ngele dhe pak ditë deri në fillimin e vitit të ri shkollor, i cili këtë vit pritet të jetë më 3 shtator, ndërsa për tekstet dhe pajisjet shkollore kanë filluar përgatitjet. Libraritë e vendit tonë kanë siguruar pajisjet e nevojshme për nisjen e mësimit. Ka ngele dhe pak ditë deri në fillimin e vitit të ri shkollor, i cili këtë vit pritet të jetë më 3 shtator, ndërsa për tekstet dhe pajisjet shkollore kanë filluar përgatitjet. Libraritë e vendit tonë kanë siguruar pajisjet e nevojshme për nisjen e mësimit dhe një pjesë e librave kanë arritur kurse pjesa tjetër pritet të arrijë këtë ditë me përjashtim të disave që janë në mungesë, tha për mediumin tonë Enver Recepi, pronari librarisë ABC. Tani nxënësit më lehtë mund të vinë deri tek tekstet mësimore që janë të nevojshme për ta zhvilluar mësimin. Sa i përket përndërimit të librave, tash vetëm kemi filluar për me pru libra. Deri tani nuk kemi pas libra. Librat kanë ardhur çdo prej klasës parë deri në klasën e katërt. Mbrojtja e natyrës, njeriu dhe natyra, këtë torë nëse e shifni këtu në fotografi, po. Bota rrethnesh çato janë. Ndërsa libra tjera pritet të vinë deri në fund të javës. Na thoni pak për çmimet, a ka ndryshime çmimeve? Çmime nuk kanë ndryshuar përveç klasës parë dhe klasës 5. Aty duhet me pa ndryshime, nuk di se sa ka ndryshime, vetëm çati ka ndryshime, këta tjerë janë në çmimin e vitit kaluar. Çmimi i fletoreve sillet nga më i ulti 20 dinar deri më të lartin 80 dinar, varësisht nga cilësia. Lapsat nga 10 deri në 40 dinar, gomat nga 10 deri në 50, ngjyrat nga 100 deri në 400 dinar. Vizita e ekipit ton vazhdoi edhe tek libraria tjetër e qytetit me pronar Jovica Stojanović, i cili po ashtu theksoi se janë në përgatitje të furnizimit me libra dhe mjete shkollore. Kurse çmimet edhe këtë vit pritet të jenë të ngjashme me ato të vitit kaluar. Çmimet e librave fillojnë nga 400 dinar, ai më i ulti, kurse afërsisht 1700 kushtojnë librat me çmimin më të lartë, si kurse gjuha angleze të tjera, të cilat nevojiten nga 2 libra për një lënd, sqaroi Stojanović. Shpallën zgjedhjet për këshillat nacional të pakicave kombëtare në Serbi. 4 nëntori do të jetë gara në mes subjekteve politike shqiptare në Luginën e Preshevës, të cilat do të synojnë që të drejtojnë këtë institucion, i cili përfaqëson të drejtat e shqiptarve në Serbi. Ministri Administratës Publike dhe Veqeverisjes Lokale Branko Ružić ka shpallur zgjedhjet për 4 nëntor të këtij viti për këshillat nacionale të pakicave kombëtare në Serbi. Ai më 17 gusht në konferencën për gazetar ka theksuar se deri më 15 gusht janë regjistruar 475.000 qytetar që mund të votojnë këto zgjedhje, të cilët do të organizohen për 22 këshillat nacionale. Sipas tij, për 18 këshilla do të votohet direkt për antar, ndërsa për 4 këshilla do të votohet në mënyrë indirekte përkatësisht në mënyrë elektronike. Ministri Ružić është shprehur se afati për dorëzimin e listës është 15 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve për ata që votojnë direkt, ndërsa për ata që votojnë indirekt 30 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve. Në këtë mënyrë afirmojmë faktin se në Serbi jetojnë afro 13% pakicë kombëtare dhe kemi obligim të ruajmë dhe luftojmë për tolerancë në shoqëri, ka thënë Ružić. Ai ka ftuar pakicat që të regjistrohen në listën zgjedhore dhe se ky proces vazhdon deri në mbajtjen e zgjedhjeve. Në Luginë të Preshevës, siç ka mësuar RTB, do të jetë një garë fortë me subjekteve politike shqiptare, ku nuk mund të përjashtohen edhe koalicionet parazgjedhore. Subjektet që kërkuan bashkim me Kosovën po humbin kredibilitetin të popullatës dhe kështu do të vazhdojnë edhe në të ardhmen, është prej kryetari trupit koordinues për Preshev, Bujanoc dhe Medveç, Zoran Stanković. Tema shkëmbimit të territoreve mes Luginës së Preshevës dhe Veriut të Kosovës është bërë një ushqim me bollëk për politikanët lokal, të cilët tashmë i det dhe deklaratët e tyre i kanë shtrirë edhe në nivelet më të larta ndërkombëtare.
Din apo jo, i pyet dikush apo jo, kjo është çështje tjetër. Deklaratat bombastike të liderëve politik shqiptar, por edhe të disave serbe të shumëtën e rasteve janë mbi nivelin e kompetencave të tyre dhe këto deklarata kanë shkaktuar një shqetësim të madh tek popullata lokale. Ditëve në vijim, RTB do t'ju sjellë një sër temash dhe debate lidhur me këmbimin e territoreve apo ndoshta demarkacion të kufive në zonat malore. Deklarata më e freskët është ajo e shefit të organit qeveritar serbe për Luginë Zoran Stanković. Ai është shprehur se bashkimi i tri komunave Bujanoc, Preshev dhe Medvegji Kosovës nuk do të jetë temë në tryezën e Brukselit. Stanković i bindur për këtë është shprehur problemi kryesor i pakicave shqiptare janë tekstet, por përgjegjësia nuk është në autoritetet serbe. Ne bisedat e fundit që kemi thënë se nuk ka shkëmbim të territorëve pasi kjo do të tërheq një zinxhir jo vetëm në Ballkan. Këto janë qëndrimet të vendeve që vendosin dhe të cilat kanë një ndikim dominues në OKB, ka thënë Stanković, i cili është kryetari i trupit koordinues për Preshev, Bujanoc dhe Medvegj. Stanković gjithashtu ka vërë në dukje se të gjitha partitë që kanë qenë për bashkim të tri komunave me Kosovën humbën në zgjedhjet dhe po humbin besimin mes popullatës në atë pjesë. Cilat janë ato parti shqiptare për të cilat ka luduar Stanković nuk është saktësuar, por një gjë e dim se në komunën e Preshevës PVD dhe PDSH janë dy subjektet më të mëdha në opozitë, ndërkaq në Bujanoc kemi një skenë ndryshe nga Preshevë, ku PVD me LPD-në dhe subjektet serbe që në Beograd janë opozit udhëheqin me pushtetin lokal. Partia Popullore Serbe në Bujanoc kundër ndarjes së Luginës dhe bashkangjitjes me Kosovën. Djali i nën kryetarit të komunës organizon peticion për serbët lokal që ta kundërshtojnë qëndrimin e presidentit Vučić. Pushteti Bujanocit kundër bashkimit me Kosovën, kështu titullohet një shkrim i publikuar në rrjetin social Bujanoci Info, i cili në përgjithësi dedikohet temës tashmë më të nxehtë shkëmbimit të territoreve apo ndarjes coptimit të Luginës, siç edhe po flitet kove të fundit. Në këtë artikull thuhet se gjali i nën kryetarit të komunës së Bujanocit Stojan Arsiçit, me të cilin koalicion me shqiptarët për serbët bashkëqeverisin del me një iniciativë kundër bashkimit të Luginës me Republikën e Kosovës. Mbetet të shihet se është duke u mbështetur kjo iniciativë e gjalit të siç shkruan në Bujanoci Info Sherifit të komunës së Bujanocit nga Partia Shqiptare në pushtet. Në vazhdim mund të ndiqni deklaratën e plot të Sasha Arsiçit. Bordi komunal i Partisë Popullore në Bujanoc më 13 gusht ka organizuar një aksion me motën një nënshkrim ndryshon në çdo gjë në mënyrë që të mbledhin nënshkrimet e qytetarëve serb të cilët janë kundër nënshkrimit të marrëveshjes me Kosovën. Siç thon ata në këtë parti, peticioni është nënshkruar nga 300 qytetarë dhe brenda një jave kanë pritur rreth 4000 nënshkrime. Sasha Arsiç, kreu i Komitetit të Partisë Popullore, thotë se regjimi progresiv do të lejojë që Kosova të jetë antare OKB-s, dhe kështu Serbia do t'ia dhurojë vullnetarisht autoriteteve të Kosovës të gjithë pasurinë që posedon Kisha Ortodokse Serbe, shteti serbe dhe njerëzit që kanë pronë private në Kosovë, ka thënë Arsiç. Sipas tij është veçanërisht alarmante që në bisedimet përmendet se për verjon e Kosovës, presidenti i Serbisë do të jetë gati të dorëzoj jugën e Serbisë. Këtë përveç Bujanoc Info e ka publikuar edhe portali serb Bujanovacke. Ndimat prindore për fëmijën e 2, 3 dhe të 4 kanë filluar të paguhen më datë 20 gusht, pasi ligji për mbështetjen financiare hyri në fuqi në korrik të këtij viti. Ndima prindrore për fëmijët e 2, të 3 dhe të 4 kanë filluar të paguhen me 20 gusht pasi ligji për mbështetjen financiare hyri në fuqi në korrik të këtij viti. Kështu ka thënë Ministri i Punës, Veteranëve dhe Çështjeve Sociale Zoran Gjorgjevic gjatë konferences për media të mbajtur ditë më parë. Ai tha se janë siguruar fonde për pagesën e ndimave. Njerëzit të cilët merren me llogaritjen e ndihmës prindrore më sigurojnë se kompenzimi për korrik do të paguhet në muajin gusht, tha Gjorgjevic. Ai shtoi se problemi me pagesën e përfitimeve për nënët është sepse punëdhënësit nuk i kanë paguar me kohë fonde që kthehen nga buxheti dhe që për këtë arsye paguhen drejt për së drejti nënave të sapo lindura. Tashmë që nga gushti përfitimet e lindjes do të paguhen me procedurën e thjeshtëzuar,
dhe gjithashtu zbatimi i ligjit për mbështetje financiare për familjet me fëmijë, përveç ndihmës financiare do të bëjnë që të keni më pak dokumenta dhe pritje në sportele. Për fëmijën e parë nëna do të marrë 100.000 dinar. Për fëmijën e dytë 10.000 dinar në muaj për 24 muaj, ndërsa nëna që lind fëmijën e tretë do të ketë 12.000 dinar në muaj për 10 vjet dhe për fëmijën e katërt për 10 vite nga lindja, ndihma totale do të arrijë në 18.000 euro. Ligji për mbështetjen financiare për familjet me fëmijë është pjesë e kujdesit të përgjithshëm social për fëmijët që janë të lidhur me përmisimin e kushteve për përmbushjen e nevojave themelore të fëmijëve, stimuj të veçantë për lindjen e fëmijës dhe të mbështetura financiarisht familjet të pafavorizuara, familjet me fëmijë me çrregullime të zhvillimit dhe aftësi të kufizuara dhe fëmijët pa kujdes prindror. Gjithë besimtarët musliman po vazhdojnë edhe më tej të kremtojnë festën e Kurban Bajramit, fest kjo e cila nisi ditën e djeshme me faljen e Bajramit në orën 6:30 minuta. Ndërkaq, ndryshe nga vitet e kaluara, është kjo hera e dytë që në fshatin Tërnoc namazi i festave të Bajramit po falet në stadiumin e këtij fshati. Me anë të këtij organizimi dhe pjesëmarrjes gjithnjë më të madhe të popullatës, festat e Bajramit po bëhen gjithnjë e më madhështore në vendin tonë. Të nderuar shikues parandarjes, ju ftoj që edhe një herë të ndjekim bashkëtitujt kryesor për këtë edicion informativ. Fillojnë përgatitjet për vitin e ri shkollor. Më 4 nëntor zgjedhjet për këshillat nacional. Ishte kjo të rasaj për këtë lajmeve të ditës së sotme, unë ju falemderoj shumë për vëmendjen tuaj, bashkë miru pafshim.